Është e për e gjanë, kjo regnaj me emrin Migjen, që zbret prej malesh ku bjen në rufe e kokra misrit. Si orë të kryzohet, ku ofshamat e shekullit. Në përbus të reshkuna, ende thurin e shturin. Legjenda, mos e shkel, et qitovt zana. A don që mërë sot një kjo të lumë si kur do me hangër më suesin. Kjo vuajtje, ky kalvar, ky mundim, kjo revolt, kjo dalalgë, ky krisht nën kryq, ky lumë, ky det, kjo andër që t'jek. Te je për tej të bukurën, e të dhe mshurën në arbëri. Në për ta në skoj edhe shekullit të vjetër, dhe i për cjell edhe në shekullin e ri. Nuk kalohet me dy e as me 4 dhoga, nuk kalohet me vark e as me gomone. Ma dje është kejti pa kalu e shumë i thellë si drini plot hone. Kreshta e harkada me një dritë të mistërshme, që ta bën ta lexosh, ta duash e ta ndjesh. Vuajtjen e ti si vuajtjen të ndesa kohë të ket njerës që ka në shpirt si plum të shkrim për jetësisht një mollë të ndalueme. Ani pse janë ropos, ka vjet nga zjarri për vëllus. I 26 kushtit të vitit 1938, kur 27 vjeçar prej dhembjeve mizore të ti dhe të tjerve që gjoksin e poetit kishin. Si vatër tek mbyllte syt në Torino, si të ishte një engjëll i vërtet në krah të lulave të vocër të gjithë botës. Vigani lindur prej dhimbjes, poeti mjerimit, të jeve njerëzore, poeti kalvarit të fëminisime, për para të cilit mbeten fëmije dhe sot. Le të hedhin gure balca të duan, ngarka pijat e shmirës e të ligësis. Kalimtare kësaj jete që i përgdhelen fatit, e bëjnë veshije mbi këdhe. Është e për e gjë, kjo regnaj me emrin Migjen. Kjo vojtje, ky kalvar, ky mundim, kjo revolt, kjo daldal, ky krisht nën kryq, ky lumë, ky det, kjo andër që dje. Te je për tej në të bukurën e të dhe mshurën arbëri, në për të skajet e shekullit të vjetër. Është e për e gjarë. Te je për tej në të bukurën e të dhe mshurën arbëri, në për ta në skajet e shekullit të vjetër. Te i për cjell edhe në shekullin e ri. Është e për e gjanë, te për e gjanë, Kjo regnaj me emrin Migjen.